Doni të dini se sa i rëndësishëm është ndriçimi në video. Kështu duket një video nëse nuk ka ndriçim dhe kështu duket nëse e ka. 1, 2, 3. Diferencën bëheni vetë. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video. Shumë faleminderit të gjithëve për suportin tuaj dhe ata që kanë shtypur butonin subscribe, vazhdoni ta shtypni atë buton pasi jemi shumë afër rreth 10.000 subscribe-ve. Sot do t'ju tregoj se si të kurseni 400 euro dhe ta ndërtoni vetë setupin e dritës në shtëpinë tuaj. Pasi realisht janë vërtet të shtrenjta. Siç është kjo që po shihni tani. Sigurisht te mund ta merrni dhe me vete dhe të bëni punë të tjera shumë të mëdha dhe ndriçimi që do merrni nga kjo dritë do jetë shumë mirë, por nëse ju sapo ja keni nisur dhe nuk është se keni buxhet ose nuk është se realisht po nxirrni kaq shumë lekë nga YouTube-i dhe doni të keni diçka të ngjashme me atë, sot do të mësoni se si. Kjo video lindi si ide e nevojës për të pasur një dritë të tillë, por meqense unë nuk e përballoj dot, mendova ta krijoja vetë dhe nuk është prototipi i parë që kam krijuar ky që shihni këtu. Pasi fillimisht e kam nisur me një dritë gjumi, pastaj një dritë tjetër që e varri në mur dhe më pas kam përfunduar te ky prototip. Por siç mund ta shikoni, edhe ky prototip do shtoj pasi nuk mund të qëndroj vetë në këmbë. Kështu që mendova mirë dhe gjeta zgjidhjen, por përpara se të kalojmë te zgjidhja, do t'ju tregoja mjetet që ju duhen për ta ndërtuar këtë softbox ose këtë dritë. Atëherë, si fillim ju duhen tuba. Nga këta të banjës që kushtojnë 15.000 lekë 3 metra. Ndoshta i gjeni edhe më lirë tek ata që shesin vegla pune në lagjin tuaj, por këtu në lagjin time kaq kushtojnë. Ju duhet sigurisht një llampë mbi 10 volt, mundësisht që mund ta gjeni tek Aladini, një karton që kushton 0 lekë që mund ta gjeni te dyqani i lagjes, një kabull që s'kam ide se sa kushton sepse e kisha, një portollamp 50 lekë të vjetra dhe një spin 50 lekë të vjetra. Gjithashtu një ngjitës scotch ose mund të përdorni ngjitës me pistolet shkrije që kushton 2000 lekë të vjetra. Duhet i blini edhe këto shufrat, por mund të përdorni edhe scotchin, nuk është e thënë. Një mashk 10 lekë të vjetra dhe disa vida ose dado, çfarë quhen këto, bullona, dhe gjë e fundit, por jo nga rëndësia, letra alumini. Për t'i bërë vryma këtyre tubave me kaçavid të nxehtë që mund ta shpoje te ishte goxha e vështirë, kështu që na erdhi në mendim miku ynë Aladini ku unë shkova në webin e tyre, ku përveç se gjeta llampën, kërkova eksaktësisht një trapan dhe më doli ky më i liri. Por me sa po lexoj këtu komentet janë goxha pozitive, kështu që vendosa të zgjidha këtë bestsellerin. Tek Aladini ju mund gjeni lloje të ndryshme veglash pune, duke filluar nga kaçavida, trapan, korsebari e shumë gjëra të tjera që mund t'ju nevojitin në përditshmërinë tuaj. Përveç kësaj ju keni cilësi të ndryshme veglash pune, duke filluar nga ato më të lira deri tek ato më të shtrenjtat, dhe çështja mbi tort është që këto vegla nuk keni pse t'i blini me kartë krediti direkt aty në website, por mund t'i paguani kur porosia vjen në shtëpinë tuaj brenda 2 ditësh. Atëherë le ta shpaketojmë këtë trapan dhe ta shohim nëse ja vlen apo jo. Si gjithmonë nuk kam një fik, kështu që më duhet ta gris me diçka tjetër. Tu thot që është low price edition 12 volt Lion 150 rpm, besoj janë ato rrotullimet për sekond maksimumi që mund të arri. Okej. Sigurisht, trapani nuk vjen me punton me vete, kështu që mu desh që ti thoja që të më vinë një punto 500, është një punto besoja Hall. Nuk ka asgjë tjetër për bërë pako, manuali përdorimit që nuk hyn asnjë në punë, që vazhdojnë akoma t'i prodhojnë. Dhe karikusi, okej. Ku ndizit kë? Nice! Ka disa 10, 12, 14, 16, këto nuk e di përse janë, por që ndryshon shpejtësinë më duket. Mban një sierë kallçuk. Besoj ka baterisa për punën që na duhet. Për të vënë këtë punton, thjesht mbaje këtë dhe jepi mbrapsht për ta liruar, për ta shtrënguar më saktë. Këtu mund vëm punton ton. Okej, tani mendoj se është gati. Po ta shikoni, gjithë ky materiali këtu është plastik, nuk është hekur, gjithsesi duket goxha i fortë. Dhe për të hequr baterinë thjesht shtypim këtë butonin këtu dhe e tërheqim. Është goxha praktik me thënë drejtën, është komshin na falni nëse po shikoni këtë. Nuk është po. Jemi këtu ditën tjetër, pasi një ditë më parë kisha punto për mure dhe jo punto hekri. Dhe kështu këto nuk mund të shpoheshin.
Nuk e dija këtë gjë, por një shoku im ma tha, kështu që me punën e sotme besoj do mbarojmë punë dhe jo të dështojmë përsëri. Gjithashtu me këtë trapan mund të bëni dhe gjëra si këto. You wanna play rough? Okay. Say hello to my little friend. Easy peasy lemon squeezy, më thjeshtë që mendoja. Gjithashtu do mendoja që t'i bëhet disa vrima këtij shkopit që nëse e dua që mund ta kem dritën në poshtë dhe sepse do jam ulur, dua ta kem përballë siç e bëjnë ata që kanë softbox. Më duhet t'i bëj edhe një vrim më poshtë, por mirë është që të ketë vrymë kryesore këtu lart, pasi këndi i dritës duhet të jetë 45 gradë që të duket drita sa më natyrale. Nëse keni parë ato me softbox, ato duken që janë si drita të prodhuara brenda në shtëpi, ndërsa ata që kanë këndin e dritës 45 gradë, siç është dielli që është jashtë, që është nga lart, është komplet ndryshe dhe duket shumë herë më bukur. Prandaj le ta shpojmë vrimën e parë këtu. Mos harroni që drejtësia të jetë e njëjtë. Kaq ishte djema dhe vajza, kushdo që do e ndërtoj këtë në shtëpi. Pjesë tjetër kësaj do i shtojmë dhe letrën e bardhë, mashkën e bardhë që do i shtoj përsipër, do e shpjegoj pak më vonë, por për t'ju shpjeguar më pak se harrova t'ju thoja që kjo letra aluminit përdoret që drita të reflektohet sa më mirë dhe sa më të shumohet, dhe sepse kartoni e thyen atë dhe nuk e reflekton aq mirë dritën. Kjo këtu ishte pjesa më e rëndësishme se këtu ngeste gjithmonë ajo, këtu çalonte gjithmonë problemi, pasi këto nuk ishin drejt. Dhe siç po e shohim prapë akoma nuk janë drejt, por nuk e di, do e provoj ta shtrëngoj një herë, mos drejtohen. Pra, siç shikoni kemi vënë vit këtu, vit këtu, vit këtu, vit këtu. Këto dy vitet kryesore këtu në mes që janë poshtë ja vum nga anësh dhe jo nga lart poshtë, pasi e kisha prerë keq këtë tubin dhe nuk mbante. Edhe tani nuk është se mban shumë prap, nuk është si më parë, tani paktin qëndrove atë në këmbë si mund ta shikoni. Mos bjerë. Po, tani më në fund qëndron vetë në këmbë. Por, nëse doni ta përmirësoni ta bëni edhe më mirë se kjo, mund t'i bëni këmbëzat nëse do më kishte valur mendja më para se nuk më vajtin në mendje. Këtu mos kishit marrë këto brylat, por të kishit marrë formë T si punë e kësaj dhe ti kishit shtuar këmbë para mbrapa. Që ti kishit bërë këmbët në formë H-je dhe jo në formë U-je. E vetmja gjë që na ka mbetur tani është që t'i vëmë letrën para, kështu që le ta përfundojmë dhe ta testojmë. Atëherë të shohim rezultatin final tani, do na punoj apo jo, ta vëmë prizë dhe se si do jetë. Okej. Funksionon. Paktën funksionon dhe nuk bie këtë radhë. Mos harroni, nëse doni ta blini këtë trapanin, shkruani kodin tim aty, përfitoni edhe uljen, kështu kurseni edhe veca lek dhe përshëndetje edhe nga unë Aladini, i thoni që ju ka çuar Mateo ose Theo's Vision. Doni të dini se sa i rëndësishëm është ndriçimi në video. Kështu duket një video nëse nuk ka ndriçim dhe kështu duket nëse e ka. 1, 2, 3. Diferencën bëheni vetë. Sigurisht, është e vështirë ta krahasosh me një dritë 400 euro që siç e thash dhe që parë, por paktën kështu dukeni më mirë se sa në errësirë fare dhe video jote do përmirësohet goxha shumë. Mund të shtoni gjithashtu edhe drita në background nëse keni për të krijuar një background sa më të bukur për t'u parë dhe kështu ju krijoni një largësi sikur në dhomën që ndodheni ka goxha hapësirë, kështu e gjithë pamja përqendrohet tek ju. Por edhe kaq nuk është se është keq, është goxha mirë në krahasim me ato që ishte në fillim. Shumë faleminderit Aladini që mundsoi këtë video dhe më dha zgjidhje në këtë problem. Fituesit kësaj radhe do jenë 2. E di që në videon më parë thash që do ketë një fitues, por do jenë 2 për faktin që
të dy kishin goxha live dhe të dy kishin video ku të mësoni se si të bëhe gjëra. Për shembull, Mr. Dude Perfect thot shumë bukur video, na jep shumë ide të mira për zgjedhur diçka, nëse futeni aty në profilin e tij keni se si të instaloni FIFA-n ose si të instaloni GTA 5-ën dhe disa gjëra të tjera. Ndërsa nëse futeni tek channel Reactive Albania, faleminderit shumë për komentin tënd. Keni aty se si të bëni një pistolet silikoni që unë e kam bler 2000 lekë, që është kjo këtu. Dhe aty të mësoni përveç se si të bëni një pistolet silikoni, ka edhe shumë gjëra të tjera, si të bëjmë një tripod, si të bëjmë një makinë tatuazhesh, është goxha channel i mirë, thjesht ka nevojë për pak përmirësim në bërjen e videove, sidomos në ndriçim dhe në cilëtetin e tyre. Shpresoj që kjo video ta ketë ndihmuar atë dhe mos harroni të lini një subscribe nga unë. Loja vazhdon përsëri në videon e radhës. Komenti që merr më shumë like fiton shoutout falas, shpërndarje falas. Bashkë do shihim në një tjetër video. Deri atëherë, peace out.